Zonon Zaev dorëzoi në kuvend propozimet për ministrat e qeverisë së re, tha se ekonomia dhe drejtësia do të jenë shtyllat e qeverisë së re. Viti i ri shkollor pritet të nisë më 1 tetor me një muaj vonesë, po marrin më shumë kohë përgatitja protokollit të veçantë për masat e pandemisë. Rasti Monstra, inspektori që ka qenë në vendngjarje tha se nuk e ka parë Opel Omegën, rastin zhvatja dyre Menski tha se shtëpia e saj është pastisur në mënyrë të paligjshme. Ulet numri i të infektuarve nga koronavirusi sot 5 të vdekur, 119 të infektuar dhe 297 të shëruar. Të ndërruar shikues, përshëndetje. Zoran Zaev ka dorëzuar sot në kuvent emrat e kabinetit të ri qeveritar. Mandatari për formimin e qeverisë së re tha se janë munduar të zgjedhin kuadrot adekuat për sfidat që i presin. Ai tha se fokusi kryesor për dallim nga qeverisja kaluar tani do të jetë zhvillimi ekonomik dhe politikat e brendshme. Mandatari për formimin e qeverisë Zoran Zaev ka propozuar sot në kuvend kabinetin e ri qeveritar dhe programin për punën e qeverisë, duke folur për kandidatët për ministra, të cilët e shoqëruan sot para kuvendit. Zaev tha se janë munduar të zgjedhin kuadrot adekuate për sfidat që e presin qeverinë gjatë periudhës në vijim, ndërsa fokusi kryesor për dallim nga qeverisja e kaluar. Ai tha se tani do të jenë zhvillimet dhe politikat e brendshme. Deneska ka komandator sot si mandatar në kuvend dorëzoi propozimin për qeverinë, e cila është e gatshme të punojë në mandat të plot 4 vjeçar. Sot me mua janë 19 ministra dhe ministre. Të gjithë bashkë angazhohemi se do të rreqim përpara, çdo ditë, çdo orë, se do të punojmë edhe më shumë, edhe më mirë, se do të kërkojmë nga secili prej jush më shumë pjesëmarrje. Hajde të gjithë bashkë të japim kontribut dhe të bëjmë çdo vendbanim nga vendi ynë hapësirë më të mirë për të jetuar. Ekonomia, sundimi i ligjit dhe lufta kundër korrupsionit do të jenë shtyllat kryesore të qeverisë së ardhshme dhe prioritet që nga 100 ditë i parë i ekzekutivit. Përballimi me pasojat që ka shkaktuar kriza me pandeminë, Zaev tha se do të kërkojë angazhimin e të gjithëve, ndërsa në planin ekonomik do të vazhdojnë me reformat dhe rritjet e pagave. Angazhimet e para do të jenë në dy elemente të rëndësishme. Ato janë postulatet ekonomike të shtetit, të vendosura në mënyrë adekuate, sipas krizës me pandemisë, e cila do të zgjatë gjithë vitin dhe siguri gjatë 100 ditëve të para. Kjo do të thotë luftë për ruajtjen e çdo vendi të punës, kapacitetit të çdo subjekti privat në shtet, sepse ata japin paga dhe rrisin bruto prodhimin vendor, me tendencë që sapo të përfundojë kriza, të vazhdojë rritja e tyre. Jemi maksimalisht në selektimin e kuadrove cilësor, sepse besoni shumë varet nga njerëzit që do të hudheqin të gjithë rresorët, por veçanërisht ata ekonomik. Puna e dytë do të jetë vendosja menjëhershme komisioneve, që do të punojnë në pastrimin e gjyqësorit dhe hetimin e parave dhe pronave të funksionarëve. I pyetur për proceset e hapura gjyqësore ndaj funksionarëve dhe funksionarëve aktual, Zaev tha se askush nuk do të mund të shpëtojë nga drejtësia dhe ky do të jetë postulati kryesor i qeverisjes së tij. Gjyqësori, shtoi pretendenti për kryeministër, do të jetë i pavarur dhe do të duhet të gjykojë drejt, ndërsa paralelisht do të punohet edhe në reformat të cilat duhet i realizojë vendi gjatë procesit negociues me Bashkimin Evropian. Gjatë ditëve në vazhdim, pritet që kryetari i kuvendit të caktoj seancën për votimin e qeverisë, por deputetët do të kenë disa ditë në dispozicion për të shqyrtuar biografitë e ministrave dhe programin e qeverisë. Ka shumë mundësi që viti i ri shkollor të mos filloj më 1 shtator, por të shtyhet për një muaj. Mandatari Zoran Zaev deklaroi se ka shumë punë për përgatitjen e protokolleve mbrojtëse në kushtet e pandemisë. Vendimin për fillimin e vitit të ri shkollor në arsimin fillor dhe të mesëm do ta sjellë qeveria e re sapo të votohet në kuvend. Viti i ri shkollor nuk do të filloj më 1 shtator si zakonisht, por sipas të gjitha gjasave do të shtyhet për një muaj. Mandatari për formimin e qeverisë Zoran Zaev tha sot se përgatitjet për fillimin e mësimit në kushtet të pandemisë, protokolet mbrojtëse, përpilimi i platformës dhe kushteve të tjera detyrojnë shtyrjen e fillimit të mësimit, por kësaj do t'i paraprin edhe ndryshimet e nevojshme ligjore. Ministri Arber Ademi njoftoi për më 15 shtator, që do të thotë se qytetarët duhet ta dinë se më 1 shtator nuk fillon mësimi. Tendenca e të gjithë përgatitjet që i bëjmë për protokollet shëndetësore kanë ndikuar që të fillojmë më 1 tetor.
Kjo mvaren nga vendimi i qeverisë, ndryshimi i ligjeve ku nevojitet dhe përgatitjet e plotësishme nga platforma për mësim online te protokollet e sigurisë, mbrojtja e rrësishme, kujdesi për fëmijët deri 10 vjet dhe të gjitha aspektet e një problematike komplekse do të shqyrtohen në seancën e parë të qeverisë që të mund të sillen vendimet. Vendimin për fillimin e vitit të ri shkollor në arsimin fillor dhe të mesëm do të sjellë qeveria e re sa po të votohet në kuvend. Si pas propozimit të Komisionit për sëmundje infektive, deri në klasën e 3, mësimi do të zhvillohet në objekte shkollore, ndërsa vitet e tjera do të ndjekin mësimin online. Por për këto, do të duhet të vendosin në mënyrë plotësuese edhe komunat, pasi është lënë hapësirë edhe pas klasës së 3, mësimi të zhvillohet fizikisht, nëse klasat kanë më pak se 20 nxënës. Në seancën e parë të rastit të monstra pas pushimeve vjetore, avokatët e palës mbrojtëse kanë përgatitur një listë provash materiale dhe verbale ku përfshihen si dëshmitar ish-ministri i Transportit dhe Lidhjeve Milian Kieski dhe kryetari i Lindenit Zhika Stojanovski. Avokati Nesela Ufi tha se këta dëshmitar mund ta dyfishojnë listën e provave. Inspektori Goran Miloshovski gjatë dëshminës së sotme tha se gjatë kohës që ai ka qenë në vendin e ngjarjes, asnjë ka parë veturën Opel Omega dhe as nuk e di lidhshmërinë e veturës me këtë rast. Rasti monstra duket larg përfundimit. Në seancën e parë të saktuar pas pushimeve vjetore, avokatët e palës mbrojtëse kishin përgatitur një listë provash materiale dhe verbale. Në mesin e personave që ata kanë kërkuar të dëshmojnë janë ish-ministri i Transportit dhe Lidhjeve Milian Kieski dhe kryetari i Lindenit Zhika Stojanovski. Ndërkaq avokati Nasera Ufi tha se këto dëshmitar mund të dyfishojnë listën e provave. Verbale janë për shembull kryetari komunës së Lindenit Zhika Stojanovski, se në stadiumin e këti dykimit, kur erdhë dykimi parë praktikisht, nuk na lejuan që dvije kryetare e komunës këta vërtë të e prezencën e akuzuarit Fezi Aziri në këtë promovimin që ka pas komuna, po edhe Milejana Kieski, pasi është personi që ka pas telefonat me Gordana Jakolloskën dhe i vetmi që nuk ka arë praktikisht deri tani që dëshmoja. Goran Miloshevski, cili kishte qenë i pranishëm në vendin e ngjarjes më 12 prill 2012 si shefi sektorit për mbikëqyrje në vendin e ngjarjes pranë SPB Shkup, gjatë dëshmisë së sotme tha se gjatë kohës që ai ka qenë në vendin e ngjarjes as që e ka parë veturën Opel Omega dhe as nuk e di lidhshmërinë e veturës me këtë rast. Madje deklaroi se po ashtu nuk është në dieni se prej nga ka buruar informacioni për këtë ngjarje. Unë gjithë jetën kam punuar në MPB, unë kam qenë i thirrur nga eprori Vlado Mirçevski për të shkuar në vendin e ngjarjes, por nuk e di se prej nga ka buruar ky informacion. As nuk kam marrë njoftim se atje ka ndonjë veturë dhe as nuk kam parë veturë as atje dhe as në MPB. Kompetenca jonë është për inspektim në vendin e ngjarjes, se çfarë lidhje ka vetura Opel Omega me ngjarjen nuk di t'ua them. Avokatja e palës së dëmtuar Dafinka Ivanovska deklaroi se dëshmia e tij nuk ka pasur asnjë ndikim në këtë procedurë. Nuk ka diçka që do ndikonte për një vendim të ndryshëm në procedurë ose të dhëna të rëndësishme, nga shkaku se dëshmitari është thirrur në rrethana për të sqaruar për Opel Omegan, se si ka ardhur deri tek paraqitja ku ka qenë vetura e vendosur. Megjithatë, nuk kishte asnjë njohuri, sepse në fakt ai ka punuar sipas rrethanave të ndryshme. Gjithsesi ka qenë shefi sektorit për mbikëqyrje në vendin e ngjarjes. Inspektori që kishte dëshmuar seancën e kaluar kishte thënë se ai dhe një koleg i tij kanë gjetur makinën me të cilën pretendohej se ikën autorët e vrasjes brutale të Pesfisht pranë liçenit të Smilkovës 8 vite më parë. Sipas tij ata kanë marrë urdhër nga oficerët kompetent që të kryejnë një ekspertizë në vendngjarje dhe detyra e tyre ka qenë që ta çonin makinën në mënyrë të sigurt në Ministrinë e Punëve të Brendshme për të kryer ekspertizë. Për vrasjen e 12 prillit të vitit 2012 ku u vran 5 djemtë të ri akuzohen Alil Demiri, Afrim Ismailov, Agim Ismailovic, Fejzi dhe Hakiasiri dhe Sami Luta. Seanca e ardhshme është caktuar për më 31 gusht edhe pritje të dëshmoje dhe përfaqësuesi i MPB si cili si pas Hakiasirit kishte ushtruar dhunda i ti për të pranuar që ai të bëhej dëshmitari mbrojtë. Dëshmitarët e ish kryetarit të kuvendit Treko Velenovski do të nisin me dëshmi nga 4 shtatori. Dëshmi para trupi gjykues do t'japin 15 deputet kuvendit me Silve Trajqo Timkov, Ivan Stojlkovic, Lupqo Dimkovski, Liliana Kuzmanovska, Dragan Danev, Panche Minov, Blagoja Despotovski dhe të tjerë.
Me propozim të ish-kryetarit të kuvendit në seancën e sotme u prezantua një video nga vazhdimi i seancës konstituive të kuvendit më 27 prill 2017. Fillimisht dëgjuat deklaratën e Zoran Zaevit nga voltoria e kuvendit në cilën bën thirrje që të mos thyhet ligji dhe të kryhet zgjedhja e Lajos Xhaferit për kryetar të kuvendit. Më pas Velenovski tha se shihet që në SMS porosinë e dërguar ai vetëm përcjell pjesë të deklaratës së Zaevit. Velenovski po ashtu kërkoi që dëgjojmë pjesë nga deklaratat e deputetëve Damian Manchevski, Maxim Dimitrievski, Oliver Spasovski, Ilija Dimovski, Panche Minov, nga cilat tha se mund të shihet se vonesa 3 muajshe nuk është faji i tij, por i grupeve parlamentare. Procesi gjyqësor është në fazë të provave dhe e udhëheq gjykatësi Ilija Torpkov. Instituti për Shëndet Publik ka publikuar në fakt raportin për qendjen me koronavirusin në vendin tonë. Këtë javë janë regjistruar numër më i vogël i rasteve me COVID-19 në krahasim me një javë më parë dhe atë për 7%. Për dallim nga një javë më parë, këtë javë ka shumë më pak të shëruar dhe atë për 513 persona më pak. Në 24 orët e fundit janë bërë 2065 testime, ndërsa janë regjistruar 119 raste të reja me koronavirus. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, më shumë raste janë evidentuar në Shkup, edhe atë 53, ndërsa më pas në Prilep 13. Rastet tjera janë evidentuar në Kumanov 9, Shtip 4, Tetov 4, Struk 2, Velez 1, Manastir 1, Ohër 1, Gostivar 6, Kriva Palank 1, Radovish 1, Koçani 3, Peshqev 2, Berov 5, Delçev 6, Sveti Nikol 3, Kërçov 3 dhe Negotin 1. Sot Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 297 pacientë të shëruar, ndërsa 5 persona kanë humbur jetën. Pacientët që kanë humbur jetën janë 2 nga Shkupi të moshës 49 dhe 50 vjeçare, një pacient e Tetovës e moshës 46 vjeçare, një pacient nga Kumanova i moshës 63 vjeçar dhe një pacient nga Prilepi i moshës 82 vjeçare. Të gjithë pacientët kanë humbur jetën në kushte spitalore. Numri përgjithshëm i rasteve të diagnostifikuar në vendin ton, që nga fillimi i epidemisë është 13914, numri pacientëve të shëruar është 10507, numri atyre që humbën jetën është 578 dhe aktualisht numri rasteve aktive në vend është 2829. Organizata Botërore e Shëndetësisë informoi se koronavirusi në botë po ngadalësohet, megjithatë Spanja angazhoi ushtrim për të ndihmuar rajonet që të luftonin një shpërthim të ri të rasteve me COVID-19. Ndërkaq, Gjermania bëhet gati për të rikthyer karantinën për udhëtarët që kthehen në Gjermani nga zonat me rrezik të lartë. Në javën e kaluar, janë regjistruar 839 raste të reja me koronavirus nga 11129 testime. Raporti Institutit për Shëndet Publik flet se në krahasim prej një jave më parë është regjistruar një ulje prej 7%. Pjesa më e madhe e rasteve të regjistruara janë nga Shkupi. Në këtë periudhë, numri rasteve të reja të konfirmuar është 920 persona në 16 qytete në vend. Përqindja e rasteve pozitive nga të testuarit arrin 7.5%, që paraqet ulje prej 0.3% në krahasim me javën paraprake. Ky tregues edhe më tej në javët e kaluara, kur i njëjti lëviz prej 10%, 9.4%, 8.6% dhe 7.8%. Janë regjistruar persona të sëmur nga të gjitha grupmoshat dhe në këtë periudhë më e përfatësuar është grupmosha e personave mbi 60 vjet me 205 apo 24.4% pozitiv. Numri më i madh i të sëmurëve janë regjistruar edhe te persona të moshës prej 30-39. 18.0%, 20-29, 16.9% dhe 20-29, 16.7%. Numri më i madh është regjistruar te fëmijët prej 0-9, 2.4% dhe 10-19, 5.8%. Në periudhën e përmendur, pas marrjes së dy testeve negative për pranitë SARS-CoV-2, si të shëruar udhëhiqen
554 persona, të cilët kanë qenë të hospitalizuar apo në trajtim shtëpiak, 513 më pak në krahasim me javën para prake. Sipas raportit të Institutit për Shëndet Publik, janë paraqitur 19 raste të vdekjeve prej 6 qyteteve, apo 2 më shumë në krahasim me javën para prake, dhe të gjithë janë të moshës mbi 60 vjeçare. Prej tyre, 16 janë hospitalizuar, ndërsa 3 persona kanë vdekur në kushte jashtë spitalit. Komorbiditet kanë regjistruar te 16 persona të vdekur. Është përurua sot në Shkup plaka përkujtimore e restauruar në vendin e shtëpisë lindjes Gonxhe Bojaqiut në Terezës. Gjatë ceremonisë u theksua se së shpejti Instituti të Trashëgimit Shpirtëror dhe Kulturor Shqiptarve do t'i drejtojë një propozim dhe elaborat kuvendit të Maqedonisë Veriut që nën Tereza të shpallet aset nacional në mënyrë që ajo të jetë emblema dhe letër njoftimi i vendit. Në organizim të Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve dhe në bashkëpunim me Shoqatën Qytetare Shkupjania Nëna Teres, sot në mënyrë solemne u zbulua pllakata përkujtimore e restauruar në vendin e shtëpisë së lindjes së Gonxhe Bojaqiut nën Tereza në qendër të Shkupit. Drejtori i Institutit Skënder Hasani deklaroi se mundohen që këtë figurë ta nderojnë me të gjitha mundësitë. Ne këtu me rastin e 110 vjetorit kemi bërë një plak në mënyrë dinjitoze, e cila plak reflekton dy gjusin, reflekton rëthanat këtu në Maqedoni dhe reflekton bashkjetesën mes komuniteteve këtu në Maqedoni, sepse nën Tereza u rrit nga këto kaldërma të qytetit të Shkupit, të qytetit të vjetër të Shkupit dhe u brimos me këtë frym të diversitetit etnik, të diversitetit fetar dhe jo rastisht ajo ishte gatshme edhe për botën barë që të japë gjithë qka e bën atë të madhe që të jetë në shërbim të atyre të cilëve kanë nevoj për ndihmë. Në shpallosjen e plakës mori pjesë edhe kryetari i kuvendit Alat Xhaferi, i cili i vlerësoi kontributin organizatorëve të akademisë në kultivimin e veprës së nënës Terezë dhe mesazhit që ka përcjellur humanizmi i saj. Me këtë rast, dua të përgëzoj organizatorët e kësaj akademie solemne, gjithsesi Departamentin e Trashëgimisë Gonxhe Bojaqiut nën Tereza, pranë Institutit të Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve dhe Shoqatën Qytetare Shkupjania nën Tereza, që me përkushtimin dhe seriozitetin më të madh vazhdojnë të kultivojnë respektin për veprën e saj, vazhdojnë të mbajnë gjallë frymën e punës së saj të palodhshme dhe mbjellin në gjeneratë të ardhshme ndjenjën e njëjtë të humanizmit, solidaritetit, vetësakrifikimit dhe qetësisë shpirtërore që e jep bërja një vepre të mirë, shtrirja e dorës së ndihmës dhe hapja e krahëve për të përqafuar një qenie tjetër njerëzore e njohur apo e huaj. Ndërkohë, drejtori Institutit Skënder Hasani ka bërë të ditur se së shpejti do i drejtojnë një propozim dhe elaborat kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut që nënën Teres të shpallet aset nacional në mënyrë që ajo të jetë emblem dhe letër njoftimi i vendit. Ishtë deputetja Afrosin Alemenski ka deklarua sot se përmes videoinqizimeve të shtëpisë së saj do të sfidoj procesin e bastisjes në shtëpinë e saj të bërë gjatë hetimit për rastin Aleancë Ndërkombëtare. Në seancën e sot me biznesmeni Ardian Amzoski nga kompania Dream Building ka kërkuar dëmshpërblim për 195.000 eurosh. Këtë kërkesë Amzoski ka bërë edhe me shkrim edhe për këtë u deklarua gjithashtu edhe në seancën e sot me. Aleanca ndërkombëtare ka nisur shpallosjen e provave materiale nga ana e prokurorisë. Ish deputetja nga radhët e LSDM-s Frosin Areminski ka thënë se përmes videoinqizimeve të shtëpisë së saj do të sfidoj procesin e bastisjes në shtëpinë e saj të bërë gjatë hetimit për rastin Aleanca ndërkombëtare. Areminski ka potencuar se në krahasim me materialet e videombikëqyrësve të cilat kanë qenë të vendosura në shtëpi dhe të cilat janë fikur kur kanë hyrë hetuesit dhe në inqizimet të cilat janë bërë nga prokuroria do të shihet se tek ajo është vepruar në mënyrë të paligjshme, në momentin kur pronarët nuk kanë qenë në shtëpi. Kemi dorëzuar gjithashtu prova për hyrje të paligjshme në shtëpinë time,
Kështu që këtu do t'i ndeshim videomaterialet në të cilat do të shohim sa korespondojnë me atë që është thënë nga ana e prokurorisë publike dhe asaj që e themun, se kemi hyrje tërsisht të paligjshme dhe bastisje në shtëpinë time. Në këtë rast kemi vlerësim jo adekuat për të kryer bastisje, me përjashtim kur shtëpia është hapur dhe në të nuk ka rrezik nga sulmi armatosur ose kundërshtim për të hyrë pa leje dhe pranitë pronarëve të shtëpisë. Në seancën e sot me biznesmeni Ardian Amzoski nga kompania Dream Building, ka kërkuar dëmshpërblim prej 195.000 eurosh. Këtë kërkes Amzoski ka bërë edhe me shkrim dhe për këto deklarua edhe në seancën e sotme. Dua të bashkangjitem në përndjekjen penale në këtë lëndë dhe paraqes kërkes për dëmshpërblim prej 195.000 eurosh. Si pas akuzës, biznesmeni Amzoski dhe Siljan Miceski janë mashtruar për mes projektit për ndërtim të një qendre evropiane për personat të moshuar dhe servise mobile, edhe për mes agencionit Macedonas për të drejtat autorit. Kanë paguar pothuajse 1 milion euro. Miceski rreth 720.000, kursa Amzoski 233.000. Në këtë rast të akuzuar janë Bojan Jovanovski, Jasna Mandić, Kristina Blažeska, Frosina Reminski dhe Milejana Kijeski. Kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis bëri një deklaratë të fortë sot në parlamentin grek sipas të cilës shteti i tij do të vijojë të shtrijë ndikimin deri në 12 milje edhe në detin jon. Fjalimi i Mitsotakisit u mbajt paraditën e sotme në parlamentin grek, i cili sot po ratifikon marrëveshjet detare me Italinë dhe Egjiptin të firmosura gjatë javëve të fundit. Ne po rrisim Greqinë, do sigurojmë 12 milje edhe në detin jon sipas të gjitha konventave ndërkombëtare. Asgjë s'na pengon neve që të arrijmë këtë, tha ai. Mitsotakis u shpreh gjithashtu se në lidhje me qasjen e Greqisë është informuar edhe ministri i jashtëm Nikos Dendias, i cili sipas tij do zhvilloj shumë shpejt një vizitë në Tiranë për të komunikuar me autoritetet shqiptare. Do të respektojmë konventat ndërkombëtare dhe do të aplikojmë standardin e ndarjes në mënyrë të barabartë të detit, kur distanca mes dy shteteve është më ulët se 24 milë, u shpreh më tej Mitsotakis. Greqia firmosi marrëveshjen e ndarjes së zonave ekskluzive ekonomike fillimisht me Italinë gjatë kësaj vere dhe më pas me Egjiptin, duke shkaktuar reagimin e ashpër të Turqisë, e cila më herët kishte firmosur një marrëveshje të ngjashme me Libinë, duke ndarë mes tyre një pjesë të Mesdheut. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan tha se Turqia do të marrë gjithçka që i takon në Mesdhe, në Egje dhe në Detin e Zi. Turqia nuk synon tokat, suverenitetin ose interesat e një vendi tjetër, por kurrë nuk do të bëjë lëshime për atë që i takon me të drejtë, tha Erdogan në një ngjarje në të cilën shënoi 949 vjetori betejës Malazgirit në Mus të Turqisë lindore. Turqia kërkon nga gjithë të shmangin bërjen e gabimeve, tha Erdogan. Ai gjithashtu ka thënë se vetë një zgjidhje për mosmarrveshjet qëndron përmes dialogut dhe bisedimeve, duke i kërkuar Athinës zyrtare të respektojë të drejtat e Turqisë. Dy figurat të larta të opozitës janë lënë në burgi 10 ditë për organizimin e demonstratave në Bielorusi. Olga Kovalkova dhe Sergej Dilevski janë të dy antarët e Këshillit Kombëtar të Koordinimit të ngritur nga lideri i opozitës Svetlana Tikanovskaja. Olga Kovalkova është bërë një nga fytyrat më të rëndësishme të opozitës, ajo arrestuat ditën e hënë së bashku me Sergej Dilevski në hyrjet fabrikës qetërore Minsk Traktor. Edhe ish ministri i kulturës Pavel Latushko u mor në pyetje për më shumë se 3 orë, por nuk u arrestua. Në zgjedhjet e 9 gushtit, presidenti aktual Aleksandar Lukashenko fitoi një mandat të gjashtë, që atëherë dhjetra mijëra njerëz kanë protestuar në rrugët e kryeqytetit Bielorusisë Minsk kundër shishton ata manipulimi zgjedhjeve dhe po bëjnë thirrje për dorëheqjen e Lukashenkos, të cilin kritikët e kanë cilësuar si diktatorin e fundit të Evropës. Përmbytyjet e shkaktuara nga shiu i fuqishëm morën të paktën 45 jetë njerëzish në provincën lindore Parvan të Afganistanit, të konfirmoi të mërkurën një zyrtar. Abu Halil, shefi i Spitalit Publik Rajonal të Kryeqytetit Provincial, tha për agjencinë Anadolu se të paktën 45 trupat pajet dhe mbi 80 njerëz plagosur janë sjellë në spital nga pjesë të ndryshme të Krajinës. Numri i vdekurve mund të rritet pasi shumë njerëz besohet se janë bllokuar në rajonet e shtëpive në pjesët e largëta të Krajinës. Shumica viktimave janë gra dhe fëmijë. Sipas administratës lokale, forcat e policisë dhe vullnetarët janë angazhuar në operacionet e shpëtimit dhe ndihmës në provincë.
pak se 100 km në veri të kryqytetit të vendit Kabul. Në një deklarat, presidenca tha se Ministria e Shtetit për menaxhimin e fatkeqësive dhe çështjeve humanitare është urdhëruar të sigurojë ndihmë emergjente për viktimat e përmbytjes. Të paktën 86 persona kanë humbur jetën si pasojë përmbytjeve të shkaktuara nga shilat e dendur që nga fillimi i muajit gusht në Sudan. Në njoftimin nga Ministria e Brendshme thuhet se që nga 1 gushti kanë humbur jetën 86 persona nga përmbytjet në vend. Për shkak të përmbytjeve janë dëmtuar 50.102 ndërtesa, ndërsa kanë ngordhur mbi 5.000 baktit të trasha. Instituti i Meteorologjisë në Sudan paralajmëroi se rreshjet do të vazhdojnë edhe nesër. Ishte kjo tëra për të edicion të lameve të ndruar shikues, ju vazhdoni që ndroni me televizionin që një për të takuar me lame të radhës. Në beqë.